Mirë, po mendem një herë komunikimin së bashku, duke parë së pari patjetër edhe temën e ditës, edhe mënyrën se si zhvotuar në sondazh pikë të vendit, ndërsa në studios këtu ne bëjmë shumë më gjerësisht edhe për temën e ditës, por edhe për çështje dhe problematika të ndryshme. Dje ka nisur punimet konvencionale ambasadorëve, Tirana Diplo 2024 vazhdon ose vjen edhe sot edhe nesër. Dje kemi ndjekur edhe fjalën e kryeministrit Edi Rama. Dhe ka bërë me dje për ato organizimet që do të jenë vitin që vjen apo në vitin 2027 dhe ne ju pyesim në aspektin e diplomacisë dhe të imazhit të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. A ka ndryshuar ose si shihet pra imazhi i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, këtu përfshin edhe turistët apo edhe fakti që janë mbajtur disa samite dhe konvencione të rëndësishme edhe në Shqipëri gjatë viteve të kaluara. Kush dëshiron mund vetë votoj në sondazh.tv, ndërsa do të marrim telefonatën e parë për mëngjesin e sotëm. Urdhëroni, përshëndetje, mirë mëngjes. Pak zërin e televizorit, ju lutem. Mëngjes, mëngjes. Mirë mëngjes, pak zërin e televizorit se ti e di rregullin. Si qyshi më hapë mos ja 2 muaj vendi. Ne kur të hapim telefonin, kur të hapim i parazgjedh ti këto telefonate. Jo, jo, nuk i parazgjedh. Ne pra që e bën se s'ke faj. Pa nuk e diskutoj kamrat disa mirë kur bësh qindre, dëgjoj. Kur bësh pjesë e programit je i pari fare që nisim bisedën. Po ule pak zërin e televizorit, të lutem. Të lutem, ule pak zërin e televizorit. Zoti Andi e ka mund, po. Të lutëm të patëm në shumë ndërpërëmë, po. Jo, të dëgjoj, të dëgjoj, po. Të dëgjoj. Në gjë. Në gjë. Do të qasë që për këte, për politikën e partisë demokratikës së liberishës më zotri. Se në gjëj në për studje, ose në për këshu në për këto gazeta që flasin të heroj të demokratisë shqiptare. Në gjë. Ky ven jo që zje ka rarë, se këta jetë gjithë bashkë, unë të kam thonë dhe jetë tjetër. Ky ven këshu të shkoj rëka pjekë, rëka pujë, kur i themi në këmë nga këvajë. Ore, që janë të njërës, bërë, hala, a ka më kërkojnë të rrinë për shtetë, a ka më kërkojnë të bëjnë parti, a ka më kërkojnë të bërë sa hanë lëpirët. Ora, ti më rrizi, dhe ledzove në i gazetë aty që bërë, ledzove nuk e di kush stacion. Ore, kjo që kërkojnë kjo, a ka më kjo ka 35 vjetë, këta partije, deputet, kretarë, policisë financiare në lushje. Po kërë është gjithë në kërkon e latë njallë i sa liberishën, se për e një gjojën atë një studi televizive një, kërkon të thote sa liberishën dhe të është i dënumë, ose është i zëllumë kotë. Ore, që jam të njërës, ma që? Ore, ka njërës këtë venës kamë, të gjithë njërës që kanë menën këtë përfitimet. Pa i mërizi, s'kallo pa lot pa bom, a i njëri në thot, jop, i pesë kutu. Kërë ka pesë kutimin? Pa ja dhe ti ka gjithë traktoriz, i vlaj ka gjithë simtar. Pa shna del, nga bëna me prallo, jo kë, jo, jo, i dhe nga bëjme prallo në përstu të livizirë, në gjohë. Për dërën se liberishës, jo që s'duhet të duket mo, se liberishës duhet që duket mo s'ka në politika andi. Këto duhet i këtë tre, si Saliu, si Rama, si Meta, për shdelej Meta më në për vene, në tu, la, tu, në për male, në për shtega. Ore, ku është ki unë habitën me këtë, unë i besire ambasadës Amerikanë, andi. Ju lutëm, më mësë luni me nervët e njëzve. Se kena vujt gjithë edhe, kena 80 vjetë që vujt me këtë lojë sistemi, dhe komunistët janë gjithë në pushtetë. Një gjovat e Elisa Sviropali që të shithë të hapin dojë zikurim i shtetit, mas 35 vjetër zë 3, që kena vujtë kurizë sigurim në shtetit, Enver Hoxhën, djemë të Enver Hoxhës, si atë Edi Ramën, si Sali Berishët, si Ilir Medër. Ju lutëme ju medjave, se ju medjave të keni dojë të gjithë këte. Ju lutëmi të kryat një parti politike të mamër zëtri. Se i kena vujt në kurrizmë, kena 80 vjetë që vujt me këtë lojë sistemi. Asë dhe të kam thonë dhe herë tjetër. Asë lëkës kena morë, asë gjozë kena... Jena vra, jena prej, kena të lëkës gjakë me këtë lojë sistemi. 80 vjetë që këtë lojë kështu më që lutë. Ty të falem në e shumë që më një gjove, për këtë njërës me këtë vend nuk botajë. Tu duhet i kësh natën, jo ditëm.
Mirë, faleminderit për telefonatën. Patjetër që ju dëgjova me vëmendje, marrën tjetër opinion në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju lutem pak zërin e televizorit. Mirëmëngjes, zoti Andi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mendimi juaj? Unë kam një mendim për parafosin, nuk i heq asnjë pikë, asnjë presje. Fjalëve të tij janë të ndershme. Pre një qytetari shqiptar, bravo i qoftë, në zëmër të madhe, në kokë të ftohtë, dhe unë e mbështes plotësisht një qytetari thjesht i këtij vendi. E para, e dyta, gazetarë në dyrë. Këta politikanë, ku shoshtotu në një gazetë që lexua aty o atje, që kanë derë që certifikatat e pasardhësisë kanë qenë apo s'kanë qenë spion të ish sigurimit të shtetit apo agent të huaj, certifikatet e pastërtisë të figurës, paga shumë shumë. Bravo. Kjo është fundi i moralit, i dignitetit dhe i një nderit të një politikani. Këta janë të tërë të molefto, janë të tërë me na një bulveshi, kush e ka në balë, kush e ka në gjoks, kush e ka në surat. Këta duhet largojnë dhe kjo parlament urgjensisht duhet të bëjë, të marrë një vendim, të bëjë rifreskimin e të gjitha listave të shkojnë në autoritetet në dosjeve, të marrë atë që shka duhet marrë dhe pasaj vend të shoshti, edhe do thoni ju më fani, do shikoni ju gazetarëve të tjerë se kush e ka qeverisur Shqipërinë për kaq vite në radhë. Shturp i botës, se të kesh në krye sot, lezova tek ajo gazeta sot atje, kryetarin e partisë komuniste, që e akuzon Saliun si agent ndërkombëtare të tjera të tjera. Imaginoni kush ka të ndisur këtë vend. Mua më shkëson. Të ubi botës në të izodiane. Edhe e para, dhe ka dhe aty shumë gazetarë dhe shumë tituarë të medjave të ndryshme që kanë qenë spion të sigurimit të shtetit i din vetët a do të largojnë. Ka ardhën koha që këtë vend do të shpastrojët përfundimisht. Edhe zgjidhja me mirësht të shpëndajt parlamenti, të shkryet, njëra nga këto partit për mua, njëra nga këto partit e mëdhatë, o të Saliu, o të Luli, o të Kele Dalibeaj, të tati një për kriminellit më të matë që ka pasë Shqipëria, do të dali jashtë ligjit se kanë vrarë të prerë. Zotrim, shumë shkurtimisht, jo dojtë pyesje pak shumë shkurtimisht dhe për temën e ditës. Imazhi, roli Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, ka ndryshuar, kemi zhvilluar disa samit, disa konferenca, nuk di si e shikon me aqsa, edhe ky ndoshta nuk është aspekti kryesor në jetën e përditshme qytetarëve, po mund jetë një aspekt i rëndësishëm, sepse ka benefite. Aspekti politikës i jashtë, këtë drejtë, zotë janë i të respektoj për kulturën, edukatën dhe sjelljen, është një aspekti politikës i jashtë, është një aspekti politikës i jashtë që Shqipëria ka bërë dhe do të bëjë, por mos harroni një gjendje kryesore. Në qofë se neve nuk do vëmë prapë në krye në zgjedhjet e ardhshme, njerëzit që kanë imunitet politik, shoqëror, moral, kanë dignitet njerëzor, Shqipëria do vëjë këtë me keqë. Në të kundër do vëjë shumë për para. Të uroj gjithë të mirë atë edhe një ditë mbarë. Ditë mbarë, bjuroj edhe unë dhe gjithë të mirë për tjetër, për temën e ditës kush dëshironë, që ndoshta nuk bërë do të pjesë e programit, ose të ke fundit nuk ka dëshirë edhe që telefonoj dhe ta shprej mendimin e ti. Nësë të mund të votojnë në sondazh.tv shumë me thjesht, shfleton faktët në zyrtare në internet shqiptarja.com, çdo lloj lajmi që mund të interesoj për të lexuar në shqiptarja.com, në fund lajmit del edhe sondazhi dhe mund të hedh një mendim. Paka shumë e mundohemi çdo ditë me tema ndryshme me çështjet më kryesore. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. O, mirë më njësë e trujtë, zoti. O, përshëndetje, si jene me shëndetë. Po, për temën e ditë, pa kanë në disë e nga djegë i fije. Pa tjetër, pëse të djegë një fije temën e ditës? Po, këllë dojë këtë tre vetë. E, pa, i këtë pa kam të qefunë, se më therë mu diku, se më therë në shpirtë, se jo për tjetër. Po, këllë dojë këtë tre vetë, si doli aty e levdoj, këllë dojë, e kanë vërë Marondi, kanë vërë gratë shtetë zonë Marondi. Cilat janë këto shtete? Po Greku, po i tjetëri, po pëse se levdej Italinë, pëse se levdej Gjermoninë, pëse se levdej këta tri tjera, pëse si levdej Turkunë,
Po na ka pushtu 500 vjet Burundi. Ne na ka bë me shku me fjet në premole në Bekaçorre, sot në lushi i drushit. U jam lushi i vermoshit, nuk jam lushi i drushit dikush. Dikush për shembull. U jam lushi i vermoshit më. Ku kam ka çu ku dëmë jetu? U jam rrit 18 vjeç në Malihebe. U drushit, drushit i kam ndaja. O ndi. Kuptoj se këta kanë me poshtërsinë luajën. E kanë me poshtërsinë luajën. Këta kënë vetën me bërë sheshe pëshesh. Po këta, ba me ken një shtetë, ose ba me ken një Europë. Po, ka pa thonë atë gjërshvi ishte i fjallë për Europën, se ba me peki ken një Europë, këta duhet me i varë mërë. Këta duhet me i varë që e kanë bërë popullë shqiptarë, ose sa e kanë bërë popullë shqiptarë, kipqi, raktarë. Zoti... Të ikë, i shkëti popullë, të lëntarë të veta, Zoti Lush. Të kena të këtëm Shqipni, të për tjertë me dëmëncu këtu. Të blje shpijet këtu, të blje për dhe me dhe tu, jo Morondi nuk bëhë kështu Morondi. Në këna vujtë bëhë 500 vjetë kështu. Edhe të 70 vjetë i rado vujtë i shtu. Ondi do të me bëhë një liri ju gazetarë. Do të me kënë dhe menë që një gazetarë për këta punë. Zotri. Me i bunë gjëks atë dhëtë. Të ludem. Me i bunë gjëks atë dhëtë. Atë dhëtë kërdoj për... Më dëgjoni. Popën e vetë, jo për të hujtë. Më dëgjoni. Po. Do të thonë duke dëgjuar mendimin tuaj, duke dëgjuar, po pra, duke dëgjuar mendimin tuaj, duke dëgjuar me vëmendje, deri te mua më lindin pyetje, ose tek e fundit për këtë punë jam etj etj. Ju thoni, nuk do të kemi marrëdhënie nëse e përkthej dhe mirë, nëse ju citoj dhe drejt ose ju kuptova drejt. Nuk do të kemi marrëdhënie me turqun se na ka kushtuar 500 vite etj etj. Me kë do të kemi marrëdhënie me grekun? Kryeministri dje, unë dëgjova se këtu në studio isha tha Turqia, Greqia dhe Italia, që ju se përmendët dhe Italia dhe janë partner strategjik, se do s'do një farmëri kemi fqinjë, edhe Turkun fqinjë kemi, afer e kemi në mes dhe tjere tjere. Që farë mërdhënje duhet mbajmë, si duhet veprojmë me fqinjët, të kujtoj mendat kohën që Turkuna ka poshtuar, apo si duhet veprojmë, si pas jushë, unë ju ju pësë me që në gjova me ndinë të uaj. Në kërë nevoj, në gja, shesh edhe jetë djesën poplit dhe dhe i ne punën poplit. Se ka fmi me ka te dhe lëmë tokë, me ka te fmi, me pes, me dë fmi, edhe nuk kanë se vesënim. As për blektorin, as për fmi, as për shkollën, as për këken. Dhe i këtë ka nevojën me randi. Me punu e me gëzu. Pa tjetër, pa tjetër. Nuk ka nevojë dhe të ndjo. Dekord. Nuk sëguru poplit, a poplit pa sëgurum, ta 33 vjetë, andi se s'kone të sëgurot. Poplit dhe më të nëqen. Nga këna punua dhe nuk në në nësune. Mirë. Faleminderit. Kja është të keqja e Shqipnis, e ka kap Shqipnin, e ka glabru Shqipnin. Mirë, faleminderit. Faleminderit, përshëndes për telefon, natën që ju lutem të kemi mundësi, marrë mendime të tjera, marrim sa më shumë mendime që është e mundur në studim, nga ta që do të bëhen pjesë e programit. Dhe një farë mërët mund zgjatemi pa fond. Përshëndetje. Së diskutojmë për diplomacinë, imazhin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, etj. Etj. Ndoshta nuk është aspekti më i rëndësishëm i jetës përditshme të gjithë secilit, por është një nga aspektet e rëndësishme se sill turist mund të sill zhvillim etj. Etj. E thjesht fare nëse është mbajtur një samit në Shqipëri me lider europian, ka lëvizje ato ditë që mbahet samiti në hotelet, etj. Etj. Do thoni që të arrin hotelet më të mira. Nuk diskutohet, por si një lloj ekonomie dhe një organizim i tillë. Mirëmëngjesi. Andi, mirëmëngjes dhe të uroj një ditë mbarë. Faleminderit, ditë mbarë ju edhe unë. E ju dëgjoj, më thuaj. Nuk e deshta më morë me këta diplomacinat që të një qatë me komarët e vjetër. Me përkyrë kësho. Se da dihet në qëtë se kusha Turku, dihet kusha Greku, dihet kusha Serbi. Dihet, e kanë mullë në zezë. Dhe në kanë cënu, edhe në sënojnë. Në kanë cënu e në sënojnë. Kaqë, kurse për më lagu nga tema, ju të gjëj. Kam me shumë ko që kërkoj një dejtësi dhejtësi morale shtetënore për i shtetit shqiptarë, për i bëjtësirë nga televizori ju i. Masë ju në kam mënë disa intervjisa edhe në televizori të ujë, edhe në media tjera. Kërkoj një dhejtësi për gjatën të më 12 vjeqë që më ashtë dhe me mëmë të 2011
edhe pa bohen, edhe pak ditë bohen, 13 vite, që nuk me e kush një spjegim. Po? Prokuroria, një mas kalej në të... Jo, të lutem se mund të shpresh shqetësimin edhe pa etiketuar dhe ofenduar. Ju lutem, ju gjej. Në paftërsin e saj, Francesca Lekani, një prokurore e plepave të Durrësit, ka pushu qeshtjen duke mashmon asë një arsyë. Dhe kurse mashë një arsyë, edhe duke edhe mashë në përfil, si qytetar i Shkodës. Kur ka atë për të kanë Shkodë, unë ka për të atë që njëtë në Shkodë. Zotri, kujt i bëni thirrje, egzaktësisht nga shteti shqiptar, drejtësisë, institucioneve, nuk e di. Direkt, kryetarit Këshillit të Drejtësisë, zotit Bajram Bega. I drejtohem në njerëzore, me ka ardhë aty ku nuk manë ma. Ju lutëm, zotit president, me e një në kondicionat, në për një medjes, raporteve, në rrënë kondicionat kërgjesën të eme, që nesër, mas nesër, unë kemi ilam më shtetin. Ok. E bëjtë të firje, nënë ma njërzore, nënë ma qytetare, nënë ma shpirtnore, unë kam 13 vite që shpirtë jenë nuk pushën. Edhe nuk pushën. Ju këpëtë shumë qartë, mirë zëtërinë. Andi, po, diçka për të mbyllur. Faleminderit. Unë të përshëndes edhe të urej një ditë marë. Shumë faleminderit për jush. Faleminderit, unë i përshëndes për telefonatën. Pa tjetër që në kuptoj jeshtë zakonisht dhe beset gjithë që në gjojnë dhimbjen për humbjen e fëmijës, bën për pak ditë, 13 ditë për gjizotria, si që a i tha, ka umbur fëmijën, djalin e ti, në disa rethana që dhe temi qërëci ka dhe kërkon drejtësi, pra kërkon drejtësis, përse është përbalë misionit e drejtësis, dhe si pas ti në lidhje me atë njëjarje nuk është dënë drejtësi. Përshëndetje! Mirë më njës! Sa për diplomaci, da kalojnë pak të agent, është një diplomaci foshinore, diplomaci pa burat të mdhenjë, diplomaci pa njerës të shkolluar në universitetet në mirat e Europës, njerës të marrë nga dëshirat personale të kryeministit radhës, kushdo që ofshin e da, nuk flasë për parti, flasë për diplomaci. Po, ju kuptoj. Po atere, sëpse ndoshta këtu e keni me... Nepotizm i jashtëzakonshëm, që ka të bëra për të quar njerëzit jashtë kur i ka shërbyer këtu për të quar diku në vendet e Europës, dhe shqiptarët janë pambrojtje. Shqiptarët janë rrugët e Europës, shqiptarët nuk përshkon kush ka shumë që dënojnë dhe drejtë, po ka dhe shumë në për Europë që ja dënojnë pa drejtë. Po them në Greqinë që ose ke 1500 dënuar shqiptarë, 1000 janë të dënuar me dhe drejtë, 500 janë, me këmëton, ka 500, a ka në një babë, a ka në një nënë shtetë, nuk ka. Kështu që ja kjo është diplomacia shqiptarë. Kjo është një aspekt të mora. Palemë pasaj për bisedat, me disë dy shteteve, bisedat me fqinjit, bisedat me Europën, bisedat me jarë shumë larkë nivellit tyre, më kuton. Ne si popull, këtu është diferenca jonë. Ne si popull, po të në krasosh, me greket, jemi, po të them, si popull, jemi, mund të jemi që vjetë para në mëndjen të u. Po të marrësh, ministri janë shumë grek, me ministri janë shqiptar, a ishë dy që vjetë para ministri tonë. Po atë janë tavolin, nuk treguet populli, me tavolin, tregojnë ata e përfajsojnë popullë. Kështu që nuk dinë ata se që popullë. Bravo. Sa për historinë e vanditonë, po them që vdekja kombëtare jona ka qënë 13, ikja princ vidit. Me qofë se ne do të ishim me princ, ne së do të ishim Zvicër. Vdekja tjetër, basaj, nuk klasë për ardhin e komunizmit, se komunizmin e caktoj bota. Bile ditë në parë, Churchill i Roosevelti dhe ata, Shqipërin nuk e zonë gojfare kur nani kufit. Zonë Greqin, zonë atonë që u bënë në jaltë. Nësa ditë të ditë, Shqipëria thamë do kaloj këte. Nësa Greqin e lanë mes, kusht fitonë dhe? Fitonë dhe majtë ose djafa, u futë Anglia për krau të djafën,
kalojnë në perëndimi. Ma kupton? Nuk flas për komunizmin, se ajo nda kufi e nda lufta. Por në 90-ën e këtej, ishte e tmerrshme, sidomos në 80-ën. Sigur edhe Roxha mos kishte lëviz në Kina, do të ishim ndryshe ekonomia shqiptare, do ishte shumë ndryshe, shumë ndryshe. Po në 85-ën, kur Fotoçami shkoi në bazdegës diktatorit, vajti kërkoi armë Gjermani. Po të kishte kërkuar rrugë autostrada për 5 vjet Gjermani do të kishte bërë Shqipërinë, kur të hapej Rumania dhe Bullgaria ne do ishim me autostrada të bëra. Që të merë, që vdekje kontare. Në shërë. Pastaj, vdekje mare, në 90-ën, shkatrimi pronës, shkatrimi i uzinave, i fabrikave, i bujësis, i molve, i pende, i portokaleve, ka qenë një fatalitet. Kjo është tregon genin ton, barbarë, shqiptarë. Duam zdo mështë të pronëve, është genin i të mershëm. Si mund të të prishës ato prestacione, si mund të prishës ato molë në molë asë versekës, është të mershme. E këmëton, dhe tani kërkujem të i vëmë tani, po, do me mund të matë. Çdo gjë bëhet me mund të jashtëzakonshëm. Nuk është aq thjesht ti ndërtosh ato që e bën. Mirë, zotrim. Ende Roxha i bëri ato, i bëri me gjakun e njerëzve, nuk i bëri me këtë kiçamën për të thënë, në gjë tjetër skemi, të jeni mirë, që të gjejmë të mirën, punë të mbarë në shtator parlamentit shqiptar, një aleancë e shkëlqyer e dy qeverive kryesore, janë futur në unison të plot me njëra tjetrën, edhe u them miqve të mi opozitar, miru takofshim në 2040-ën kur të dalë forcë tjetër, e kupton, atëherë do ne Fëmijët tan, një pritan mund të gëzojnë diçka të vogël. Jo fëmijët, se fëmijët tanë gëzojnë gjë. Mirë, faleminderit për telefonatën, po e lexoja në fakt diçka mediat ndërkombëtare që ka të bëjë me le të themi luftën në Ukrainë dhe shumë shkurtimisht pak sekonda patjetër që e bëjmë me dije, sepse lufta në Ukrainë apo situata në Lindjen e Mesme janë dy çështje që vijojnë në Ukrainë prej vitesh dhe një farmëre vashë, po bënë një vit edhe situatën në Lindjen e Mesme. Por gjatë natës në Ukrainë ka pasur një tjetër sulm rus me dronë dhe me raketa, këtë diçka të tillë kanë bërë me dije autoritetet e Kievit, ndërsa edhe ditën e djeshme përpashtu Rusia ka goditur 15 rajone në Ukrainë. Të paktën për sulmin që është bërë gjatë mbrëmjes së djeshme, duke u kthyer dhe sotme nuk ka raportime për viktime, ndërsa presidenti amerikan Joe Biden ka deklaruar që unë do të jem i qartë që Rusia nuk do të ketë kurrë sukses në Ukrainë, pasi le të themi shpirti i sakrificës së popullit ukrainas, pra asnjëherë në farë mënyre nuk do të thyhet. Këto janë zhvillime të rëndësishme ndërkombëtare që duam në ndikojmë, bota është bërë në një farë mënyre sa e madhe, po një farë mënyre shumë e vogël edhe ndodhë diçka në i vënd sa do të largët ka ndikim kudo. Mirë mëngjes, për shëndetje. Mirë mëngjes. Ju gjë me vëmëndje, mirë mëngjes, mendimi juaj, temën e ditës, e diçka tjetër, më thuaj. Tema e ditës dhe shumë e mirë, po Edi Rama punon në kërëti, ka punuar shumë mirë. E ka hapur horizont, vëlliton në anë dhe këntare. Por, kjo është një anë e mirë. E dyta dhe kryesoria, është burimet natyrore të Shqipëris, që të pasuroj të gjithë e të përpësoj të gjithë populli këtu. Kam thënë, jam 5 pasurit këntare të vënditon që nuk duhet lëvizur. Jo të kaloj privat. Privat uj është i pishëm, është publik, është pasurit këntare. Ju nga detajt, ngrini me forcë. Uj, tjetër. Ajtë pronari e lajfis. Energia kujtë? Energia pa tjetër. Minirët pa tjetër, të lutem. Dhe këto të vjenë, nafta, bazamentet e atyre motorëve tjetër janë në përbrimit e naftës, janë atyre. Filoj të angrejnë, me kinezina, me tjetër, nuk më duhet gjë. Më duhet që ajtë kërkoj këtë atë ngrije për përnojët nafta këtu e të ullët fare sëpse po të përnojët këtu dhe me 600 lekë litri mos më pa me 600 lekë litri dhe nga uzina me logaritje ata specialistët e naftës e ditë më mirë pa ne kemi akoma brezin që që amun pensionist që kemi njërës të inxinjën të naftës sa të duash e të japim men të lutet u vete për blejt tre herui dhe ajo Soja, shenë gjegji, përzuri ata me bota që vinin këshu, e vuri ato në përbalatë. Qo, për dhe të unë që më lekëna. Të dhe uja, për dhe abu. Shëllit bërës,
vjen me zase, më i pishëm, a i gjatë i veri, e kishtë në përlagje. Në përlagje, uj. Uj është sedap, nuk shi të tuj. E sedap, të dolonë zoti, për të punë. Për e me kajsh, të doj sukses e mbarësi. Faleminderit. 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 Vjeni, sepse e të shumë Shqipëria, është shumë e pasur. Vendi i dytë në Europë për ujë, si që rëzërë kënë nda. Ne mund të shesim për marë naftë që janë dhejë, që ujë bërë naftë. Po, ju kuptohë. Ju kuptohë, faleminderit. Ju s'ka palit, se ujë e malakasirot me ujë, po ju s'ka palit, sa dhejë, se jeni qik me zetë gjakë, se kam shumë miqë. Shumë miqë, me mjeni salia si bilesë. Po, po, nga jo zonë janë njofë. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën, po e thjesht fare ndoshta për të shpjeguar edhe që do të zotëri jepra të shkëmbejmë ujnë me naftë, po jo këtu brënda për brënda, do më dhe në të shkëmbejmë ujnë me naftë me shtetet tjera. Do më dhe në këtë e mora si shëmbull që e tha zotëri ja, letë të imirë pasurit natyrore, për që ka Shqipëria, për kërësore është të këmenagjimi tyre. Mirë më gjesë, për shëndetje. Mirë më gjesë, ju të gjë me vëmëndje, mendimi juaj. Urime për emisionin e përshëndetje. Faleminderit, dhe unë ju përshëndes, ju të gjëj. Dhe të kërkoj i nejhem qëshore, si gazetor, nëse ke mundësi, ti, me gjitha instancat tua të apo të vest, atë burë që ka folë sëtë me ty, si ka vdek gjallit ta me djeqarë, ta në mëjsh, të në dejtime që të në mëtë një burë. E kuptoj. Shko, zotri. Ty në mëtë zoti edhe lajkë qokë mos në anotë mua së ty asë këdo në mjetë për pjesën të unë. Absoluti, zotri. Ty me të marë zoti, me zoti nuk pjetë e kojtë një ju, jë me rovin. Të ludem të them diqka... Ta ljë pasi... Okej, po ju gjoj, po ju gjoj. Unë ta sa shëqore. Jo, po ju gjoj, po ju gjoj. Edhe një pjesë tjetër. Ta për pjesën që në rëtën në enëm në kontore, Shqipëria për me në tema o ka zbet që të ditë më poshtë. Respektojmë Turkun, respektojmë Grekun, kuptojtë sinësia e mirë atë e në fjallë kote. Turku 500 vjetë se sa buri hujnë e ka pushtuë. Greku s'ka i klizin e luftë sëtë. Gjallin të në temin një për mënyre, se e përdojë si sklava, atë e për të punu e pishë, mollë që shi, dhe lakë qoftë të tualeti me punu e, edhe asiloj lizi dhe i sëdash, për shqiptarët vetëm vinë si skleve, shkojnë si skleve, zoti i për mështëmësh, poplën shqiptarë është për të i tuës shqiptarë ma kësë asë një komë botë. Arsyja pëse, erdhen vë hozën pushtet me diktaturën matë ma dhe ma, e mua pushtetin duke i dik njerëzit edhe me vezë zime, në nësqetë, ola me marë pushtetin, edhe mi një të rete e poblën shqiptarë ka qenë hapje dhej, uks, pushasit, tërpojs, gjithës komune që ka pas raportuosat, me pakon telefonat që ku janë sët, gjysme në kesh pushkatua në veri, se ke raportua shpejt e shpejt. Vjenë Sali Berisha në mua mandatin e ti, një të rete e tyne, flotërim ma Sali Berisha më rëzush gjysë në komis shqiptarë që pa të banë vërhojë dhe matë pjesë diktatua e urzua. Vjekë burë sëtë, pushtet, tip, kudët, spesat, dëmatët, i marën në pushtetet burë, sush me përdegana me kalua edhe vinë Shqipëri me hangë të në Tiranë e unë të rëpuj. Tash, o burë, poplë shqiptarë për me nëmë temë, s'ka sa u masë, s'ka thonë masë, se vetëm përëngat. Se vejja teknike, zjedhjet për akushme, nësë të pita ndi, e rujtë zotë i ndin, anë au ka ba babë këj burë, që së në pëtëheqë e kukun, që së në lënë rrugë, së dëvdesin, nësë të komë, ose sa ka e dirama, unë këtë së kuptëj. A baba i të në botë, Sali Berisha, që së pëtëheqë e së bashko, patin demokratike me e zirë një burë tjetë, unë nuk e kuptëj. A burë, a i burë që o të adenojnë Sali Berishën, o të në zirën jashtë. Në qëtë rrugë të ashtë ka. A i burë e ujë që për këtë tamë dhe dvjetë, s'ko ma drejtësi për idealë. Kënë drejtësi a shqiptare? Ata me qëllim e lonë, atë i Sali Berishë, mëllën me, unë të ishë në në vendë Sali Berishë dhe jashtë. Letëm denojnë, letëm pushkatojnë, mi pushkatimin s'ka. Dekor.
Mirë, faleminderit. Faleminderit dhe përshëndes për telefonatën. Ju dëgjon, nuk kemi më kohë mbretur në fund të hapësirës programit shtypi ditës dhe ju përmjesin sot, mëngjesin e kësaj të martë, për temën e ditës. Kenë mundësi të vjoni të votoni sondazh pikë TV. Shkputëm një hapësirë publicitare, mos u largoni, rikthehemi më njëherë me hapësirën informative të orës 8. Qëndroni në Report Televizion.